politik, nuk ka asë një uh, ndjesi pse ata duhet uh, uh, të kërkojnë falje. Ajo, dita e jente, ishë një ditë fakt shumë e qëdicme për e mëndë e rizme shqiptarë, në basi kishin djegur karikën, në basi ishë dënuar me një... Në pyët tje presë. Në basi ishë në dënuar me ditë për atë të veprinjë. Vëmë kërkojnë fali, për qa kërkojnë falje? I dojnë karikët në mënyrë të pavullneqme i dojë pëse nga dënu ati po ajo djetë, që ose djetë ka rikin, që ose prish pradën publike, po, do dënuar. Gjukata administrative ju gjukata, ka rëzuar. Gjukata administrative uh, nuk rëzoj uh, faktin që duen dënuar, rëzoj... Se sa duen kojko, dënuar, po, absolutisht. Se sa duen dënuar, po uh, ata, prende po them që këtu ka ca lajthitje në, në veprim pasi bëmë me primë, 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 bëmë Një sekund, ju ata që thonë që ju keni ndikuar pak të katë gjukat administrative i përzut nga dera dhe i futët nga dritarja, si i përgjigjeni? Pa të shërënë si ka kjo pun tani, anisë, që a thonë njerëzit, tani anisë du njerëzit të përzut gjukat nga një komend njerëzit një një që shënë një dëgjënë të dë dë votojnë, pra e është po pra, dhe për të kuptuar për qëtë sinqerë. Dhe me dhe akor, nuk për flasë për opinionin, për flasë për ata që për tezë, po ku bazohet? Përse për ndodhë një ditë uh, vendimarja për para bugjetit, ata fude në parlament, po, në nga ty me flakë, kësehen në parlament po akord, të pra. bindur nga mos bindja. Po, të po, duham të ditë për them, bindi pësëja. Nuk mesoj që do, do shikoni uh, opozitarët bindur, prap mm -hmm. do bëjnë opozitën e tyre, prap do do thonë argumentët e tyre, po them që është uh, shumë më mirë pak të në kuadrë të politikës klasike, ashtu si mendojt bëjt politikës. Absolutisht, që debatit bëjt. Mën tjetë një rrugë që është rruga e rrugës edhe vjen në pushtet në përmjetë rrugës, po në demokracinë cilë në jetojmë, pushtetë nuk vjen më në përmjetë rrugës, vjen në përmjetë votës lirë. Dhe ata duhet përpichin që të marrin votën, që të marrin votën duhet të bimë parlament. E e ata të janë dy. E para ta historia, mm -hmm. i ka të që kjo nuk është një rrug e, e, e sukseshme, dhe e dyta është zbrastia e mitinjëve tyre elektorale. Pra, kuptuan që nuk i ndjek më njëri. Dhe ajo rrug është një rrug, mund tjetë një rrug momentale, mund tjetë mm -hmm. një moment moment protese, për nuk mund tjetë rruga. Dhe përndaj janë në parlament, a do dëvotojnë projekt budgetin, naturisht që jo, por a do të shprejnë aty, shpresoj që ta bëjnë këto veprime dhe të, të Përveç projekt bugjetit, në fakt, njënga amendamentet e tjera, apo njënga propozimet e tjera që ka ardhur nga partia demokratike, është që të, të gjithë deputetet, dhe doa të pjesë personalisht për këtët, marë një këndvështrim të parë, uh, të uajnë zote klosi, për deklarimin nëse deputetet apo politikanët kanë folur dhe apo kanë përdorur uh, e në kroqatin apo uh, Ju do të ishtë të që të bënit deklarimet të tila? Në da provonit si një një din që ka qënë... Kësën pysti personalisht të kam pasur apo jo s'ka,